Sot do të fokusohemi tek lazeri dhe do të anisim me fotonën 4D, me gjitha proceset e saj dhe cilat janë grupmoshat që rekomandohet më së shumti. Fotona 4D është një proces i cili inkorporon 4 sesione brënda një të tëre që njësë me pacientin. Procesi parë punon pjesën e mukozës intraorale duke depozituar energji pikërisht për të prodhuar kolagenin. Dhe puna është intraorale për punuar pikërisht me këtë energjin depozituese që kolagjeni prodhohet pas 21 ditësh nga momenti që depozitohet kjo energji. Procesi i dytë ka të bëjë me një depozitim energjie tashmë nga ana e lëkurës, e cila fillon ristrukturon fibrat e kolagjenit, dëmet që mund të ketë lënë një akne scars. Do të thonë një akne e cila ka dëmtuar lëkurën e themit, nga ana mjekësore dhe poret e zmadhuara. Procesi tret ka të bëjë me organizimin në një lloj temperature pikërisht në pjesën dermale për të prodhuar fibra të reja të kolagjenit dhe të elastinës. Dhe janë këto fibra të reja të kolagjenit dhe të elastinës të cilat tërheqen dhe krijojnë efektin lifting dhe efektin anti-age. Dhe procesi katërt ka të bëjë me një proces peeling që ka të bëjë me një resurfacing, një risipërfaqësim të themi të pjesës epidermës dhe kjo përbën pjesën e peeling me lazer në thelb. Dhe të gjitha këto procese të katërta të inkorporuara bashk formojnë pjesën e procesit lifting të fotonës 4D. Mm-hmm. Është shumë efikase, mund të përdoret edhe në kohën e një lunch time break që quhet, në sensin që pacienti mundet të fikë nga puna dhe të kthehet në punë. Dhe askush nuk kupton asgjë sepse nuk lë asnjë shenjë në fytyrë, por gjithashtu mundet që duke ndryshuar mjeku parametrat në varësi të lëkurës së pacientit që ka përballë dhe në varësi të kohës së rekuperimit që pacienti ka në dispozicion, mundet që gjithashtu pjesa e fundit e peeling mundet lë ndonjë shenjë dhe kjo përsëri përkthehet në një kolagjen më shumë dhe në një përmbajtje më të mirë të lëkurës nga jashtë. Sepse duke rishtresizuar lëkurën, dalin shtresat e më poshtme në lëkurë, të cilat ato janë dhe më të mira dhe më të shëndetshme dhe janë më pak me rrudha sipërfaqësore dhe nuk kanë këto rrudha të fine që ne duam t'i heqim dhe përsëri procesi peeling është një proces i rëndësishëm i cili i shpërbën. Cilat janë grupmoshat që preferohet më së shumti të përdoret? Atëherë grupmoshat që rekomandohen për të përdorur nisin që nga 25 vjeç. Dhe vazhdojnë deri në grupmosha 60 vjeç ose dhe më tutje 65 vjeç, 60 vjeç, nuk është se ka një limit për më tutje për njerëzit që duan apo jo ta përdorin, sepse vet lazeri është shumë i natyrshëm në punën që bën, është një punë e zgjuar mbi qelizat, perfeksionon fibra kolagjeni dhe prodhon një kolagjen të cilin ne nuk e prodhojmë dot më, dhe duke qenë se punohet në këtë formë, është një punë e zgjuar mbi vet resurset tona për të prodhuar kolagjen. Të më thënë, këto janë mënyrat tona për t'i dhënë një loj booster, një loj forme më të mirë lëkurës për të zhvilluar dhe pa shtuar vëllime nga jashtë, por vetëm duke depozituar një loj energjie të kolagjeni, e cila është ajo që jep lifting dhe jep të gjithë efektet pozitive në fytyrë. Në moshat e reja, për shembull, është rënë dakord nga FDA, që lazeri nis pas moshës 14 vjeç. Dhe nuk është e rrezikshme. Jo, nuk është e rrezikshme, por është për të kontrolluar nga mjeku në forma shumë të rrepta ndjekje. Pse? Sepse, për shembull, do themi ne çfarë na duhet ne në një fëmijë 14 vjeç ose në një adoleshent, le të themi, sepse janë fazat e jetës që të nisi lazeri në këtë moshë. Atëherë, ka pacient në këtë moshë të cilët kanë disa folikulite apo infeksionet e rënjës së qimes, të cilët lazeri punon shumë mirë. Dhe kjo është arsyeja sepse lazeri duhet apo mundet më sakt të merret në konsiderat nga mjeku si indikacion në kohën që ka përpara një pacient. Që do të thotë që kjo është më shumë një pjesë patologjike e problemit, sesa është një pjesë mirëmbajtje e problemit. Sepse po themi, ka dalja e qimeve shfaqet me shumë probleme zakonisht në adoleshent, disa herë kalon edhe
rastet e inflamacioneve, infeksioneve dhe krijohen qoftë akne, qoftë folikulite më të rënda dhe lazeri detekton rrinë e qimes dhe shpërbën rrinë e qimes, që do të shpërbën problemin. Dhe këta pacient nuk janë kontingent për të marrë antibiotik dhe për të nisur një terapi sistemike me antibiotik, sepse nëse marrim në konsiderat faktin që të përdoret lazeri me evidencat që ka dhe me efektet anësore që ka në raport me të fillohet një linjë trajtimi me antibiotik me efektet anësore që ka, të rrezikohet lazeri. Dhe duke qenë se janë të dyja opsionet për t'i marrë në konsiderat, mjeku është para alternativave për të zgjedhur njërin apo tjetrën. Gjithashtu është vënë re që pikërisht pse është aprovuar nga Food and Drug Administration, autoriteti amerikan që aprovon terapitë dhe trajtimet në pacient. Pikërisht pse është aprovuar do të thotë që nuk ka efekte anësore, ka evidenca që nuk tregojnë që ka prekje të sistemeve apo probleme të tjera në pacient, kështu që duke qenë se është një terapi lokale që zgjidh problemin, kjo është një nga alternativat për ta marrë në konsiderat dhe për ta trajtuar pacientin. Që do të thotë, ne vërtet themi që përdoret mbi 14 vjeç, por nuk themi që domosdoshmërisht 14 vjeç duhet të vinë për të bërë lazer sepse është trendi i fundit. Domethënë ka indikacione të rrepta për të cilat ta pacient duhet të drejtohen tek mjeku pikërisht për arsyet përkatëse. Megjithatë, kjo është varësi pastaj të vendimarrjes mjekut edhe në varësi të indikacionit që ne kemi përpara për ta marrë në konsiderat apo jo. Ndërkohë, në moshat e tjera, kjo lloj terapie përdoret për shumë arsye. Për shembull, në rastin tonë folëm për procese të cilat prodhojnë kolagjen, nxisin lifting, deri diku parandalojnë apo ulin opsionin e proceseve të aging, të plakjes, të moshës. Dhe duke qenë se janë të tilla, janë në procese të cilat lazeri punon shumë mirë dhe pacientët kanë terminat e veta, kanë kohën që duhet të vinë, që zakonisht është 4 deri në 6 javë. Dhe pastaj janë disa seanca të cilat i përcakton mjeku në varësisht se sa herë duhet pacientit me lëkurën që ka dhe me kriteret, me moshën dhe me mënyrën se si do të arrinë në mirëmbajtje, sa shpejt do të arrinë në mirëmbajtje, edhe sa lifting do të procesit. Sepse ky është një proces jo invaziv, i cili nuk bëhet me kirurgji, por nga ana tjetër prodhon një efekt shumë të ngjashëm me kirurgjin, duke zhvilluar një lloj tërheshje të lëkurës edhe një lloj pune shumë të mirë dhe të zgjuar mbi vetë qelizat tona. Kurse në pacientët të tjerë, për shembull, është një proces mirëmbajtje ose mundet që disa pacientë kenë procese vazale, probleme vazale të vazave të gjakut, gjithashtu mund të kenë kapilar të dukshëm, të cilat duhet i punojnë, mund të kenë probleme të tjera siç janë elementet benigne në lëkurë, të cilat përsëri lazeri punon si proces kirurgjikal. Dhe ka dëmtime nga dielli për shembull në moshat e treta apo jo vetëm, ka melazma të cilat i punon lazeri, pikërisht mund të jenë melazma hormonale nga shtatzanit ose mund të jenë melazma nga dielli, nga fakti që lëkurat të bardha nuk ruhen në diell mjaftueshëm dhe kjo krijon një lloj dëmtimi dhe inflamacionit të lëkurës që përkthehet një lloj ngjyrë kafe, po ngjyra kafe fokale në përlëkur, ka pastaj edhe lentigot solare që i quajmë që janë fenomene prekanceroze, të cilat duhet trajtohen me lazer pikërisht për të eliminuar kthimin e tyre në një karcinom kutan në një moment të dytë. Doktoresha, ne folëm gjatë për lazerin, por a mund përmendim tu edhe pak mezoterapitë dhe dermapenin, sepse realisht janë shumë të kërkuara si trajtime gjatë festave? Në fakt, po, janë trajtimet kërkuara dhe janë trajtimet kërkuara gjithmonë dhe janë proceset të cilat përsëri përmirësojnë dhe strukturojnë lëkurën një formë shumë optimale duke dhënë tërheqje, duke punuar poret e zmanduara, për dermapenin flasë më shumë tani, dhe duke dhënë punën për njollat, për melasmat, gjithashtu duke futur përbërës që përmirësojnë punën e melanociteve për të prodhuar melaninën fokale tashmë të dëmtuar në zonat e dëmtuara, sepse dermapeni ka 16 gjilpëra të cilat shpojnë mbi 1700 shpime në sekondë.
Dhe duke qenë se janë të tilla, logjika e punës dermapenit si device, si përbërës mjekësor, si makineri le teme, ka të bëjë me faktin që godet epidermën pikërisht për të prodhuar një lloj inflamacioni të saj. Atëherë dermapeni është një aparatur e cila prodhon disa mikroshpime në sekond, që i bie që janë ky është dermapen 4 në fakt, që prodhon mbi 1700 shpime në sekond dhe ka 16 gjilpëra të inkorporuara. Dhe pjesa e gjilpërave është gjithmonë koka e gjilpërave le të themi, është gjithmonë sterile, që do të thotë përdoret vetëm një pacient vetëm, të përdoret vetëm një herë. Dhe ajo koka është kjo, të vendoset mbi pjesën e dermapenit dhe në të tillë formë punon duke bërë mikroshpime në lëkurë. Për çfarë na duhet ne kjo? Ne kjo na duhet sepse duke krijuar një lloj inflamacioni të lëkurës në zonat të cilat ne duam të punojmë, e para përmirësojmë cilësinë e lëkurës të kontrolluar dhe depozitojmë disa lëndë përbërëse të cilat nxisin prodhimin e kolagjenit dhe të elastinës, sepse na duhet një ristrukturim i ri i zonës. Që do të thotë, nëse deri diku ky ristrukturim mundet punohet me lazer, nga ana dermapenit është punohet në mënyrë mekanike duke depozituar pikërisht këto mikroshpime në pjesën e dermës, e cila është vënë re që mënyra për të prodhuar kolagjen dhe elastin janë dy lloj stimulsh, ose nxehtësia, të cilën ne arrim përsëri nëpërmjet lazerit me proceset që folëm, ose nëpërmjet mikroshpimeve mekanike, të cilat vetë derma e koncepton si një mënyrë apo si një lloj stimuli që japin një lloj mesazhi për të prodhuar kolagjen dhe elastin. Kështu që dermapeni është një gjë shumë interesante për ta përdorur pikërisht për këtë arsye, duke prodhuar tightening, tërheqjen, duke prodhuar procesin e lifting, duke prodhuar një punë shumë interesante me poret. Sigurisht i kombinuar me lazerin është një terapi shumë e mirë. Dhe gjithashtu dermapeni mundet të shoqërohet ose me plazmën e vetë pacientit ose me vitamina dhe aminoacide apo acid hyaluronik të holluar në formën e mezoterapisë. Dhe mezoterapia mundet të përdoret si me dermapenin, por mundet të përdoret edhe vetëm me injeksione të thjeshta. Për shembull, pjesa ku mezoterapia kërkohet si injeksione të thjeshta është më shumë pjesa rreth syve apo pjesa e nazolabialeve, por gjithashtu mundet të përdoret edhe pjesa rreth buzëve, po me mezoterapi vetëm për t'i dhënë një lloj hidratimi të thjeshtë, dhe jo për të shtuar vëllimin e buzëve. Dhe gjithashtu dhe dermapeni është pjesa që përdoret po përsëri mbi buzë për të prodhuar një lloj kolagjeni mbi buzë. Edhe lazeri nga ana tjetër përsëri përdoret po mbi buzë për të prodhuar kolagjenin. Dhe të gjitha këto tre procese, meqë buzën e kemi gjithmonë një model shumë të shumtuar injeksionesh edhe na e kemi edhe frikë të injektojmë në buzë. Të gjitha këto procese janë procese shumë natyrale, të cilat buzës mund t'i japin një lloj hidratimi dhe japin një lloj ekstravertimi nga jashtë, me që introvertimin e krijon në bazë të moshës. Sepse me kalimin e kohës buza fillon edhe kthehet nga brenda dhe fillon të humbi vëllimin e saj. Prodhimi i kolagjenit qoftë me microneedling, me dermapen 4, ose qoftë me fotonën, është fakti që hap buzën dhe na kthen shumë vite më parë siç kemi pasur buzën me kolagjenin tonë normal që kemi prodhuar. Do të thonë nuk kemi asnjë vëllim të shtuar dhe asnjë produkt të cilën e fusim dhe na rrit vëllimin, siç mund të jetë filleri i cili thithuin dhe rrit vëllimin e buzës. Pavarësisht se këto janë procese të cilat në kombinim me njëra tjetrën përmirësojnë cilësinë totale të lëkurës edhe